Ndërkohë që emocionet e futbollit këtë fundjavë vazhdojnë vetëm ndeshjet e superiores, skuadrat e kategorisë së parë kanë pushim. Sektori i garave në Federatën Shqiptare të Futbollit ka vendosur që për të dy grupet A dhe B të kësaj kategorie ndeshjet e vitit 2019 të startojnë fundjavën e ardhshme, që konkretisht i takon të jetë me datë dy shkurt. Por edhe pse ndeshjet zyrtare të kësaj kategorie do të jenë pushim, por Kuqe Blut nuk do të jetë e tillë. Kjo sepse sipas burimeve zyrtare pranë klubit të futbollit Vllaznia, ky boshllëk është menduar të zëvendësohet me një ndeshje miqësore dhe konkretisht miqësora një fjalë do të luhet paraditën e së shtunës në orën 11 në fushën e stadiumit Reshit Rusi. Do të vër përballë Vllaznin skuadrën e Burrelit. Matianët e drejtuar nga tekniku i Shkodran Elvis Flori bën pjesë në grupin A të kategorisë së parë, një kundërshtar ky që është ndeshur dy herë me Vllaznin, e cila në të dy rastet ka dalë fituese, ndërkohë që janë përballur edhe në turin e parë të kupës duke kualifikuar Kuqe Blut. Vllaznia vjen në këtë ndeshje pas fitores së ballafaqimit të parë në turin e dytë të kupës ndaj Kamzës, ku edhe vlerësimet ishin shumë pozitive për atë çfarë skuadra paraqiti në fushën e lojës. Me këtë miqësore, tekniku Hasan Lika kërkon të mbajë skuadrën në kadishmëri në mënyrë që fundjavën e ardhshme, kur do të luajë takimin zyrtar me Erzenin e Shijakut, skuadra të ketë formën e duhur sportive. Formacioni me të cilën trajneri Lika luajti të mërkurën në kupë ndaj Kamzës ka marrë vlerësimet pozitive, por ndërkohë miqësoria në fjalë pritet të jetë edhe një test më shumë për konsolidimin e tij, jo vetëm për të kaluar me sukses Erzenin në kampionat, por edhe për të eliminuar Kamzën në përballjen që do të luhet në Transfert 3 ditë pas sfidës me Shijakasit.